Pyetja e dytë. Kemi dërguar gjithashtu një kallëzim në lidhje me zhvendosjen e 1.3 milion votuesve para pak javë para zgjedhjeve të 14 majit. Gjë që ligji e pengon në mënyrë kategorike, dhe kjo bazuar edhe në deklaratat e zotit Celibashi, pra kreu të KQZ-s, një pjesë e mirë e tyre, rreth 200 mijë qytetarë, për shkak të zhvendosjes së tyre në qendrat e tjera të votimit dhe jo brenda një godine, siç juve jeni shprehur në përgjigjen që na ka ardhur për mos fillimin e hetimeve, por kemi vërtetuar që një pjesë e mirë e qytetarëve janë transferuar për të votuar në qytetet të tjera. 200.000 nuk kanë mundur të ushtrojnë votën e tyre, dhe nëse merremi pastaj me pjesën që nuk janë njoftuar edhe për zhvendosjen, që është në shkelje të ligjit, të qendrave të votimit, dhe duke pasur parasysh që votuesit e PS-s njoftoheshin si nga pushteti qendror, ashtu edhe nga patronazhistët, ashtu edhe nga pushteti vendor, pjesa më e madhe atyre që nuk kanë mundur të ushtrojnë të drejtën e votës, ka qenë të opozitës dhe të Partisë Demokratike. Cili është statusi i këtij kallëzimi, sepse ne e kemi ankimuar? Është domosdoshme që edhe për këto të reagohet, sepse nuk mund të mohohet e drejta themelore e qytetarve, e drejta e votës. Nëse kjo mohohet, atëherë nuk mund të flasim më për të drejta të tjera kushtetuese. Është ngritur me 10 herë, jo vetëm në këtë sallë, por kudo. Çështja e sistemit të patronazhimit, i cili mikromenaxhon çdo qytetar. Kemi denoncuar databazin e prodhuar nga Akshi, e furnizuar nga gjithë ministrit dhe gjithë institucionet, duke e vendosur votuesi, duke bërë atë vulnerabël në të drejtën e tyre për të votuar. Gjithashtu kemi denoncuar dhe aktivistin e kam përmendur këtu jo më lart se para një viti kur ju keni raportuar. Zonja Vogshë, ju lutem, ndjesë që ndërpres. Mund të bëni vetëm pyetje, po jeni duke bërë shumë komente. Mund t'i evitoni? Po shpjegoj pyetjen. Po dakord. Por ai sa është mundur, ju lutem përmbajeni kësaj që keni shkruar. Po ju po asaj ja përmbaj. Jam te pyetja 3. Dakord, edhe për lehtësinë e dhënies përgjigjeve të këtij komunikimi se keni do të japni. Po lini të flas, ju vonojm pyetjen. Ju lutem, un patjetër që do ju lejoj të flisni. E kemi por është një detyrim edhe imi dhe juaj që në rastin kur thuhet drejtohen pyetjet, drejtohen. Po si është mundur që vetëm ne na ndërhyjnë? Ju lutem tani kolegët janë shtuar edhe kolegë të tjerë për pyetje, kështu që patjetër, ti evitojm komentet. Nuk e di që na mëson si të flasim. Kemi denoncuar edhe aktivistin, është një sistem i cili vijon të përdoret gjërësisht nga ministra, në qofse futeni në faqen e ministres arsimit, do gjeni që postimet politike të ministres janë bërë share nga të pothuajse të gjitha shkollat në Shqipëri. A përbën kjo një shkelje të ligjit ku të paktën sistemi arsimor duhet jetë i depolitizuar, dhe a përbën kjo një çështje për të hetuar nga prokuroria e posaçme? Kam dorëzuar në SPAK, në datën 2 qershor 2020 së bashku me kolegun Çlirim Gjata, kemi dorëzuar një kallëzim për shëmbjen e teatrit kombëtar. Më pas janë dorëzuar për të njëjtën çështje, janë dorëzuar shumë kallëzime nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Vetëm heshtje, ku është status, cili është statusi i kësaj çështjeje? 4 vite, më shumë se 4 vjet dhe neve nuk dimë se çfarë po ndodh. Krejtësisht antikushtetuese, antiligjore, dhe kjo është një çështje që nuk po hetohet. Ose nëse hetohet, ju lutem na thoni statusin. Pyetja tjetër, cili është statusi i hetimit të 4 koncesioneve në shëndetësi? Për njërin prej tyre, për sterilizimin, ju e keni dërguar në gjykatën e posaçme, e cila ja u ka kthyer sepse nuk e kishit parë që edhe Ilir Beqa duhet të hetohej. Më te e keni ridërguar përsëri në gjykatën e posaçme, duke i shtuar pra Ilir Beqës masën për ekspordorimit të detyrës.
pse nuk është propozuar mas ndalimi për Ilir Beqe, në ndërkohë që ai ka qenë për 4 vite me radhë që është bërë hetimi, të paktën i sterilizimit, por po hetohen në dijenin time edhe koncesionet e tjera, për cilët do doja të dija cili ishte statusi, ndërkohë që ai ka qenë duke shkatruar provat në mënyrë të përditshme. Pse lejohet vijimi pagesave për subjektet e sekuestruara nga SPAK dhe nuk merren në përgjegjësi urdhëruesit e pagesave? Në SPAK po procedohet në kuadër të grupeve kriminale, shtetas për ngjarje të vogla, kultivim, shitja ashashi, një pjesë e nxitur edhe nga skamja. Si është e mundur që nuk e keni ngritur një akuzë të tillë për firmën 5D? E ka ngritur gjykata, po ju nuk e patë që kishte pasur organizatë kriminale të strukturuar. Pse nuk e keni hetuar, po në këtë këndvështrim që është në inceneratorve, po për zyrtarët e tjerë të bashkisë, po koncesionet në shëndetësi, sepse në të gjitha koncesionet kanë vepruar si një organizatë strukturuar kriminale, madje ju vetë e keni cilësuar që është një çështje kriminale, por nuk keni propozuar, do me thënë, që të procedojt në kuadrë të grupeve kriminale. Keni deklaruar në raportimin e para komisionit, që bashkëpunimi me policinë ka çaluar, sepse ka oficer të niveleve drejtuese të përfshirë në veprimtari kriminale si pas dosjeve të ardhura nga partnerët, çështjet e Sky Enkroçatës. Pse këta vazhdojnë enda, këta persona që ju i keni konsideruar si të përfshirë në veprimtari kriminale, kush i ka penguar hetimet për të? Apo ju jepet koha që të fshehin provat, apo të fshehin pasuri, kush i mbron këta drejtues të inkriminuar? Pyetja tjetër, a keni konstatuar në dosjet e partnerve, apo nga kontaktet tuaja me to, se në materialet e Sky Enkroçat ka biseda që përfshin ministra, deputet, qeveritar bashkiak dhe zyrtar të drejtësis? Po kështu, nga dosjet e Sky Enkroçat, a keni pjesë të tyre që kanë zbardhur krimin elektoral në qarqet të fundit? Dhe këtu dua t'ju kujtoj njërin prej episodeve që është publikuar së fundmi për Metamorfozë, ku Plum Gjoka dhe Bajrat flasin për takime me Ilir Beqen. Që ndodhi pastaj, a i dini, a i keni juve, dini se që fa ndodhi pastaj me Ilir Beqen, heshtja i u vu në dispozicion të bandave kriminale? Keni deklaruar se keni regjistruar si procedim penal në janar të 2022 çështjen e McGonigal, episodin që ka të bëjë me Shqipërinë. Ka një kallëzim edhe nga ana e PD-s të zotit Gazmend Bardhi. Në çfarë faze janë hetimet? Po pse për 2 vjet e gjysmë nuk e keni parë të arsyeshme që thirret Edirama që të deponoj për çështjen për skandalit me korruptimin e McGonigal? Në dosjen Black Eagle, proces që u dha dënime në 27 qershor në Bruxelles nga media belge, por dhe ato shqiptare, janë publikuar të dhëna. Në njërën prej tyre, nga përgjimet flitet që ka një minister të cilit i është dhënë dhurat një orë 400.000 euro. A jeni ju në dijeni kush është ministrin në fjalë? A keni nisur hetimet për këtë ministrin që ka marrë një dhurat të tillë 400.000 euro? Dhe do të mbyll tani me çështjen e sterilizimit, për cilin është krijuar edhe një komision hetimor. Pse nuk është bërë hetim, pse është ndalur, me aq sa unë kam dijeni, sepse dosje nuk e kemi. Pse nuk është bërë hetim edhe për implementimin, apo mënyrën e implementimit të këti koncesioni? Ja, është pyetja fundit, është pyetja fundit, që të soni, kolegë, majorancës. Sa po ju përmënden këto orat, apo sa ju përmënden këto përfshirja e ministra Donja Vokshi, ju lutëm, ka mundësi mos debatoni me salën? Po të mbaj qëtësi. Po jo pra bëni pyetje tani, mos më biti komu të eber, ju lutëm. Pyetja fundit, po thuaj mbaj qëtësi. Pse nuk është hetuar edhe implementimi i koncesionit të sterilizimit, sepse në dijenin tonë është ndalur pjesa më e madhe e saj tek pjesa e procedurës së dhënjes së koncesionit. A i keni verifikuar listat e të punësuarve të kompanisë Sunny Service dhe a keni evidentuar familjarë të punonjësve të strukturave spitalore?
apo të atyre që marrin panga 2500 euro që ende s'kan mbaruar shkollën. A i keni jetuar, dhe nëse jo, pse nuk e keni jetuar që edhe në tekstilizime përsëri gjendet vllai i Erion Veliz me kompaninë Google. Kudo, janë futur kudo. Erion Velia te bashkia, te inceneratorët, te sterilizime, a e keni jetuar, po jetoni juve këto? A është jetuar përfitimi financiar i drejtorit prokurimeve të Ministrisë së Shëndetësisë që për disa video ka marrë 7000 euro në muaj? Dhe a është jetuar për shembull një person Artan Leshi që ka faturuar miliona, miliona për kompaninë Gam Service, apo kompanitë që janë bërë fiktive nga punonjës të Sani Service, vetëm për të rritur fiktivisht shpenzimet. Dhe e pyetja e fundit, a është bërë hetim për të ndjekur paratë qarkulluara nga këto kompani për të faktuar korrupsionin, sepse juve edhe tani jeni mjaftuar me akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërkohë që në opinionin ton ka një vjedhje maramëndse, korrupsion maramëndse, të vetëm një koncesioni me 100 milion euro. Sigurisht ne i kemi evidentuar, po i evidentojmë, në 4 muaj kemi gjetur shumë materiale të cilat involvojnë ministrat dhe kryeministrin dhe personat të tjerë, të cilët e sigur që do t'i depozitojmë pranë institucionit tuaj, sa po hetimi parlamentar të përfundoj. Faleminderit. Faleminderit kolegë, jemi duke ndjekur procedurën që parashikon në 103 rregullores të Kuvendit për rastin e raportimit të drejtuesve të institucioneve pavarura. Zoti Domani, fjala është për ju, shpresoj që pyetjet e shkruara aty mund t'ju ndihmojnë për ndjekur radhën e dhënies përgjigje. Faleminderit. Faleminderit zonja drejtuese e seancës, faleminderit zonja deputete për pyetjet. Tani un jam këtu për ta raportuar për vitin 2023. Lidhur me krimin zgjedhor, lejoni të them që janë hetuar 50 procedime penale gjatë vitit 2023 që kanë të bëjnë me zgjedhjet. 17 persona janë hetuar lidhur me krimin zgjedhor. 8 procedime penale janë dërguar për gjykim me 16 të pandehur. 6 kërkesa për pushim, 2 janë transferuar, 1 është pezulluar dhe 1 procedim është bashkuar. 32 procedime penale janë mbartur për vitin 2024. Këta janë tregues që kanë të bëjnë me efektivitetin e progresit posaçëm sa i takon hetimit të krimit zgjedhor. Kuptohet, janë tregues ndoshta modest, po tregojnë që prokuroria e posaçme ka treguar kujdesin e duhur për hetimin e çështjeve të kësaj natyre. Sa i takon asaj që ju tha që zgjedhjet janë shumë shpejt, etj., unë edhe në komisionin e çështjeve ligjore kam deklaruar që ne jemi drejt hartimit, madje jemi drejt përfundimit të një strategjie sa i takon hetimit të krimit zgjedhor. Strategjia do bëhet publike në muajin janar të vitit 2024 dhe synimi ynë është që në fillimin e vitit 2024 ne si institucion të kemi krijuar infrastrukturën e nevojshme njerëzore, por edhe mjetet e nevojshme teknike me qëllim hetimin e krimeve zgjedhore të mundshme gjatë vitit 2025. Thash, më falni, strategjin do e bëjmë publikë në janar 2025, se thash 2024. Këto janë masat që institucioni ka marrë, se takon adresimit të krimit zgjedhore.